Kush mi, kush ta ty kush mi. Unë jam vetë kush mi. Oi, idiot! Ați mâne! Fiu, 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 fiu! Ori do vreau să știi n-ați mâne câte bibil! Ce-ar thua să-ți pot marvesh? Oh! Ha, ce-ar thua să-ți pot marvesh? Urdo! Ce-ar thua? Po! Po cam fillu pune re, ce-ar thua tjetër? Po ce-ar thua pune bibil? Po ne ka thua shefi me mai Cecilie me ra bibilit vet. Ah, po! Përdor bibilin tënd? Po! A, po, mirë shumë, mirë shumë. Ce-a the tani? Ce thësh? Po. Faleminderit. Më the mua? Po. Sa bukur. Po, mirë shumë bukur atëre. Në trafik, vazhdo, vazhdo punën, vazhdo punën. Hajde, hajde, et, et, stop. Et, et, stop. Et, sash, et. Po tani o et o stop, ha? Stop, o. Oh. Et, më bur, et, et. Ke gjil prapi trash. Prapa, shu ke gjil. Po pse? Po pse më qytetari dhe... Pse nuk shkin ke vizat e barda? Po ku i ke vizat e barda se më shmonde, ku i ke? Po shmer veshti, a i shef të vizat e zeza? Po, i shikoj. Ato janë vizat e barda. Aaaa. A ty duhet të eshet. Po ja, unë do kaloj andeja. A ta provoj mirë. Po, kaloj unë. Et, et. Sa të mbam bilbili. Me të kalu viza e bardë për shkome të shumë. E po qëne këtu në trafik ti? Ti ke qënë me objekte, të rojë. E po, e shërëndu trafiku. Nga 22 rrugë janë bo 20 lira. Këshu të zonë me. Të blokuara? Po, në ka thonë shefi, se cilin trafik. Ashtu, e kam fillu që. Po mirë, për shumë që kam shtëpinë në kino studio. Po. Nga du t'i bje? Që? Që? Me teleferik, ndajt. Po në trafik mirë shumë, bon? Po në bugur me qenë trafikant. Sha? Trafikant. Se trafikant është këpërën trafik, e? Po bra, trafikant. Po në vinë që trafikant i thonë përshumë që të qonë drogë. Jo, ata që kalojnë, ne që rrinë jemi trafikant. Aaaa, mërkulli, e? Po, shumë mirë. Loj, loj, makina, shloj, loj, rëpsh. Kada ashtu. Qfar? Ashtu. Qfar ashtu? Ka femra mërë burit dhe jo të femra. Ka femra? Mirë, u knaqa. Po kur kalon një femër aty për shumë qapo ti, si e provokon? E, që do me thënë? A pimi kafe ke këtesa kamzës. Po mirë, po në kjo sa e të thot, ajde. Qa do me thënë? Rëpt. A, s'ka me ty. Pune, bugur shumë. Bugur shumë aty. Edhe sa dorisht në shëpim akoma? Se kam, e kam ki dora tjetër. Edhe 5 minut e marrë shëpimin. Êshtë dora ime. E pra, së pash. Shëpim, po se këtë pashosh? Se kam i gzi. Êshtë tu pashuku me gotës. Shfarë thua, më burit? Kam po gotë pashuku. Pashuku. Po mirë. Si a ka vendosur emrin? Emrin, i ka vuj emrë t'huj, po për tre gotë që kam heq me shku! Pse? Po, thasht shkoja për gocin. A, edhe ju pa treni. Sa ju pin tren, shefi. Si a ka lëv shef? Ullë, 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 tha. E ullë. Vje stacioni, shef. Ullë, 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 tha. E ullë, prapun. Vje stacioni tret. Shef, ullë, tha, ullë. Shef, desha me zbyt dy stacioni me parë. Pra ne. Edhe shkova me vonesh. Ashtu, e? Shkova me vonesh. Po, sa emër të bukur do këtë vajza, kush e ti? Gavu emër të huj. Si? Amerika. Amerika? Po. Po si thërë të shkurt, amja po ika? Goni. Qa e të thonë e buri vet? E ka qytë USA shkurt, USA. Si, si? USA. Thu e jërë, thu e. USA. E i trash që je për zotin. Kush? Timi. Kush aty kush mi? Unë jam vet kush mi? Satisfaction.